Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Po, më thoni. Uri me këtë emisionin. Faleminderit. Unë nuk jam dakord që të ashtu para kalamajve. Mhm, që të puthesh në sy të fëmijëve. Po. Gjash kalamaj. Si? Kam gjash kalamaj. Keni gjash, o sa mirë. Edhe. Po, kam bashkë, jam vetë. Të lutem edhe një herë se të dëgjoj me vështirësi, po. Kam dy dhoma. Ke dy dhoma. Po, unë vesh me kalamaj të mi dhe bashorti vetë. Flini veç. Po, unë flini bashorti se kam në qashtë kalamaj. Kuptova. Dhe, si është jeta në qift ndërko, juve nuk e shkëmbeni asë një puthje me njëri tjetëri në sytë fëmive? Asë një, bashorti po, po unë nuk pranoj para kalamajve. Po, nuk pranon. Jo. Po, pse ke marrë këtë vendim? Sepse burri është i pirë dhe nuk dua që të, do më thonë, vjen pinë, tapë, një, dy, edhe nuk kam dëshirë. Mirë, kjo është problem totalisht tjetër dhe është shumë herë më serios dhe gjëja. Se, qofse i është i dehur, më vjen shumë keshë, me thënë drejtën. Të përgëzoj gjithë se si për kujdesin që e për fëmijët e tua dhe kjo po, pa tjetër. Në rallë parë. Para marrëdhënies tonë, para çdo gjëje tjetër ashtu vazhdo dhe të lumt për forcën që jep fëmijëve të tu. E dëgjoj një nga bibat që po qan. Të përqafojmë. Faleminderit shumë, ti kesh me jetë, ti je mirë. Faleminderit dhe juve. Faleminderit që more. Ndjesia shumë e mirë ndjes, po. Po, po. Isha pak pa fjalë. Sepse po sepse vjen rasti, po sa ta përfundoj nuk u zgjatem shumë ndjes, vjen rasti konkret edhe na ndihmon të kuptojmë që dashuria është vërtet shumë e vlefshme për t'i treguar fëmijës për kujdesin, sepse e merr që fëmijë dhe rritet dhe e ruan si gjë, por ka mes kësaj problematike të vogël, themi apo themi në sy të fëmijës apo jo, ka dhe problematika të tjera që ka krye familjar që ushtrojnë dhunë, ka krye familjar të papërgjeshëm, ka krye familjar të cilët nuk e njohin asnjëherë ç'është përqafimi, ç'është dashuria, ç'është përkujdesja për fëmijën, ç'është përgjegjësia për ta, ç'është lumturia, ç'është dalja e një të diele. Pra të gjitha këto elemente janë shumë më të rëndësishëm se sa thjesht puthja ose jo në sytë të fëmijëve, që për cilën patjetër vlerësoj shumë edhe si tem, por që duhet parë edhe pak më tej dhe nëpërmjet kësaj bisede që ne bëjmë tani zbulojmë edhe le të themi fakte të trisha sikurse ishte rasti, që padyshim duam përcjell mesazhe shumë të forta dhe që duhet treguar që gjithçka nis me komunikimin, gjithçka ka të bëjë me arsimimin, me kulturën, me atë, le të themi, formimin e individit që merr që në fëmijërie dhe hap pas hapi. Jeta është shumë e vështirë dhe ne e dimë gjithë se jemi të rritur familjar, të shoqë u preke pak. Jo, më rri dhe mbaj mendjen pak aty të telefonosja. Se është edhe është drejt, në fakt, është shumë e drejtë, por që vlen të trajtohet.